Shtetet e Bashkuara kanë shpërsuar gjuhën ndaj Iranit ndërsa protestat masive kundër regjimit po përshkallëzojnë në të gjithë vendin. Presidenti Donald Trump deklaroi se Washingtoni do të godasë shumë fort Teheranin nëse forcat e sigurisë vazhdojnë të vrasin protestues gjatë razirave. Ai theksoi se situata po ndiqet nga afër dhe se Irani është paralajmëruar për pasoja të rënda në rast të përshkallëzimit të dhunës. Protestat shpërthyen me 28 dhjetor pasi tregtarët mbyllën dyqanet në pazarin e famshëm të Teheranit në shenjë të revolte ndaj rënjes drastike të rialit në nivele rekord, që prej asaj dite demonstratat janë shpërsuar në çdo qytet të vendit, pavarësisht shtypjes së ashpër nga regjimi dhe ndërprerjes së aksesit në internet. Pamjet nga terreni tregojnë se qytetet e përfshira nga kaosi dhe përplasjes së dhunshme mes protestuesve dhe forcave të sigurisë. Trazirat po e vënë në presion udhëheqësin suprem Ali Khamenei, në një kohë kur Irani përballet me pasoja të rënda ekonomike nga vitet e sanksioneve ndërkombëtare, kriza e thelluar financiare dhe efektet e luftës së qershorit me Izraelin. Organizatat të drejtave të njerëzit akuzojnë forcat iraniane të sigurisë se kanë hapur zjarr ndaj demonstruesve. Sipas organizatës Syrian Human Rights, në Selin në Norvegji të paktën 45 persona kanë humbur jetën që nga nisja e protestave, përfshirë edhe 8 të mitur, ndërsa e mërkura u cilësua si dita më vdekjepëruse. Nga ana tjetër, mediat shtetërore iraniane raportojnë një bilanc më të ulët me të paktën 21 viktima, mes tyre edhe pjesëtar të forcave të sigurisë.